Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve dhe mirëseerdhët. Jemi drejt për drejt në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Dhe do ta nisim më njëherë me të ftuarën e parë, të cilin nuk e kemi në studio, do ta kemi në lidhje Skype, sepse praktikisht janë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe prandaj ne do ta kemi lidhjen me ta. Është një djalë i vogël ai i cili do të jetë protagonisti i pjesës sonë të parë, mund ta quajmë edhe kuzhinierin më të vogël në botë dhe më i famshëm njëkohësisht, sepse është Iliriani, i cili ka shumë ndjekës në rrjetet sociale pikërisht për faktin që gatuan më shumë dashuri dhe ndërkohë në TikTok numëron gati 3.3 milion ndjekës. Iliriani është vetëm 3 vjeç, di pak shqip, do të jetë i shoqëruar në lidhjen tonë direkte me prindërit e vet dhe të cilët unë në fakt dua t'i prezantoj në këtë moment, është babai Shabani nga Dreçani i Kosovës dhe që prej 19 vitesh pra jetojnë familjarisht në Shoba dhe mamaja Dorentina nga Vudha i Malit të Zi. I kemi në lidhje Skype. Përshëndetje, mirë se u gjej. Pas kemi dhe vajzën, edhe vajzën e shtëpisë. Mirë se u gjej të katërtve. Ilirian, Ilirian, përshëndetje, Ilirian. Përshëndetje. Po vajza, si ka emrin? Do ma thoni dhe emrin e vajzës, motrës së madhe. Alina. Anila. Po. E gëzoft, e gëzoft. Iliriani me kapelen e kuzhinjerit, të shefit të kuzhinës, ka hyrë në rol me njëherë dhe sot direkt për ne do të filloj me njëherë të gatuaj petula, do t'i bëj live gjatë kohës që ne do t'jemi këtu, që Ilirian, ndërkohë që ne flasim, ti mund të fillosh me njëherë me petulat e tua dhe ne do të bëjmë prezantimin. Ilirian, do marrësh mielin, më thuaj pak, çfarë më merë? Por i mekin, se... Se mekin... You ready? Po, ne jemi ready, ne jemi gati, po presim Ilirianin të shohim si bën petullat e veta, që pas fakt japim edhe insertin prezantues për gjithë teleshikuesit për ta njohur se cili është Iliriani, shqiptari i vogël që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe që është bërë një shef i famshëm kuzhine atje. Ja, po merr mami Dorentina është duke marr miellin, po. Këwes. Po. Po. Se përzije? Aha. Përzije. Dhe ndërkohë që Iliriani, pra, me njëherë, pra, Iliriani fillon edhe përzien mielin dhe bën gati brumin, ne do t'japim materialin prezantues për të gjithë teleshikuesit tanë për të njohur me Ilirianin, shqiptarin që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe njëherë Ilirian Kameraj. Shohim insertin. Vogëlushi 3 vjeçar me origjinë shqiptare që jeton në New York po bën xhiron e botës me videot e tij të gatimit. Ai është Ilirian Kameraj, i cili tashmë ka fituar miliona ndjekës në rrjetet sociale, rreth 3.3 milion vetëm në TikTok, ku shfaqet duke eksperimentuar në kuzhinë me maman e tij. Është Dorentina, mamaja e Ilirianit, që i vjen në ndihmë për gatimet. Ishte pandemia që e bëri të niste si një mënyrë për të argëtuar 3 vjeçarin, ku gjatë kësaj periudhe, ai dhe mamaja e tij kanë gatuar më shumë se kur, kështu që ajo vendosi të ndajë videot e tij në rrjetet sociale. I think they're making waffles. Çe waffles ke? Po pikë gjatë. Ilirian Kameraj është në rrugën e duhur për të zotëruar artin e gatimit, ku me shumë shkathësi arrin të realizojë gatime të shumë llojshme. Ajo çfarë bën të veçantë shefin e vogël të kuzhinës është shpejtësia e tij dhe mënyra e prezantimit përbërësve e huazuar nga shefi i famshëm Gordon Ramsay. Gatimet e Ilirianit kanë tërhequr dhe vëmendjen e mediave ndërkombëtare, ku ka shkruar Daily Mail, ndërsa pak muaj më parë mahniti medaljen e tij televizive në NBC4 dy moderatorët e famshëm, Hoda dhe Jenna. His name is Chef Ilirian. He's from Great Neck, New York. Oh, what? Wow. Wait, one-handed? How did you do that? Ilirian. Vogëlushi është vërtet i adhurueshëm kur shfaqet në kuzhinë me rrobat e tij të bardha, kapele prej një shefi të vërtet, ndërsa gatuan ushqime të ndryshme: sallat me spinaq, spageti dhe qofte, byrek me kungull, gjeldeti, ëmbëlsira. Çfarë mrekullie, ha? Iliriani. I kemi në lidhje familjen tonë të bukur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Iliriani ndërkohë vazhdon e ka bërë brumin e vet të petullave. Unë dua Ilirianin të më thotë diçka në shqip.
Ha? Babi, babi me mami do na ndihmojnë pak. Good job. Ilirian, do t'na përshëndesësh pak në gjuhën shqipe. Ilirian e di pak shqip. Ilirian? Po, e fol pak shqip. Aha. I vjen mare, ka pak turp, po gjithsesi ju po punoni, ëh, që Ilirianit ta mësoj shqipen apo jo? Po, si se shef shqiptari. Bravo. Më thoni pak si ka lindur ky pasion i Ilirianit për gatimin? Pai, çka ona e kanë to bloku krejt. Nuk po ishin me dalë ka gruaja e parë me ta. Gjatkohës së pandemisë, po? Prej si ka ku 2 vjeç, edhe por sukses ka po zdo. Mirë ka, ja ka pa një se me duke, para 2018, unë ka gushti. Kështë qep me botë. Ka në herë. Dhe Iliriani, sepse fëmijët e vegjël në përgjithësi në këtë mosh kanë dëshirë të gatuajnë, po duke që Iliriani e ka pasion shumë të madhë, sepse kalon kohë duke gatuar, apo jo? Më tregoni diçka më tepër. Po, është një mirë, është mirë, po ka qëtë të herë. Qëfar gatuan më shpesh? Cilat janë pjatat e ti preferuar, ato që gatuan do shta më mirë? Paj, më të ka të dhutë për te, përzojnë gatin përgjësit në herë, mas shumë ti që herë shqiptare, herë fane, të më thonë gati tana. Pjatat të ndryshme. Mendoni që do të bëhet një shef kur të rritet, kështu si që janë, si që po duke në gjërat? Paj, po. Do t'ju pëlqente, do t'ju pëlqente diçka e tilë. Iliriani ka qenë ndërkohë i ftuar në shumë studio televizive, madje njëra ndërto ka qenë ajo në NBC me dy moderatorët e famshme, Hoda dhe Jenna. Jenna është vajza e George Bushit, ish presidentit Amerikan, kështu që janë vërtet shumë të njohura në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe aji aty ka surprizuar edhe ato sepse pam të mahnitura të eksa komunikonin me Ilirianin. Kështu na bëhet vërtet shumë qefi. Kemi përgatitur një tjetër kolazh me videot të Ilirianit teksa gatuan, duket një ekspert i vërtet mes miellit, mes lukve, mes pjatave, mes tenxhereve. Le të shohim materialin. Një ekspert i vërtet, po duket që edhe e shijon të ushqimin, mu duk mua, përveç se e shijon të gatuarin, e shijon edhe ta provoj, apo jo? Po, faleminderit, se tash për ty, do kësime, do hash qiptare, peflo. Tani, qëfar po bën tani që u largua nga kamera? Qëfar është duke bërë në këtë moment? Që të kemi mundësi të ashojmë edhe ne? Pak marre me dalin televizor. I vjen marre shumë. I vjen marre, po ndërkoj, bëri brumin e petullave, Ilirian. E bëri brumin. Kam të gërës. Ja të shojmë pak si thujem vezët, se dhe ato i kishte mjeshtri më vete, me një saktësi. Bravo, Iliria! Një shef i vërtet! Fantastike! Me një dorë, e merë vezën e thyen dhe hapë dhe derdhë në tasë. Mjeshtër i vërtet. Bravo, Ilirian, të lumët. Mami Dorentina dhe babi Shabani, duhet jeni shumë të knaqur edhe për famën që ka marë paka shumë Iliriani, sëpse shumë i kërkuar në programe, thamë për intervista, gazetat e shkruar për të. Më dregoni pak, si keni përjetuar ju fakti që a i po këtë bëhet i famshëm? A është mirë, qërë, të mirë, po të pasë sukses, është mirë. Nuk e kjallin të panshën, po ka e që e nuk delë, për në. Shaban, unë të dëgjojmë pak me vështirësi, sepse nuk më vjen zëri pastër. Do të kërkoja të provonim të flasim pak më nga dalë, se ndoshta ashtu kemi mundësi të dëgjojsh më qartë. Dua të diti qka për historinë e familjes tuaj. Me sa di unë ke 19 vite që jesh vendosur në Shtetet Bashkuarat Amerikës? Po, gati në më jam ujtë nga kanit, jam një aty kanit, jetë një janë, Thailand. Ashtë të jere të në
është dëgjojm pak me vështirësi, dëgjojm pak me vështirësi. Ndërkohë Iliriani e bëri brumin e petullave, do kemi mundësi ta shikojmë ndonjë petull të bër, gati, të gatuar. Ai fali ti shka shumë i keq, nuk po ndi mirë. Ka emocione, ka emocione. Ju je nga Kosova ti, Shaban, ndërkohë bashkëshortja nga Mali i Zi, apo jo? Në Shqipëri keni ardhur ndonjëherë? Shqipëri mi kone, Shqipëri ke kone luftë. Në luftë, po ti. Në 99, po, gjatë kohës të luftës. Ndërko, unë do doja shumë të kisha kur të vini të herën tjetër në Shqipëri, nuk e di se kur të da planifikoni ndo njerë dhe me këto pandemin që kemi aktualisht në përkëm vështirë të lëvizet, por do ishte super si ku ta kishim Ilirianin këtu të na bënte një gatim, pse jo në studion tonë. Ilirianin nuk na foli farë Shqipë. Flet pak, the ti, po një fjalë vetëm për të përshëndetur të gjithë shqiptarët. Ilirian, ku je futur, Ilirian? Dil na thuaj ndonjë fjalë në Shqip. Ari këtu. Ilirian. O, sa e bukur. Ja, pjata me petulla. Ilirian, ti bërë ato? E banër, është shumë kushtirian. Braja. Direkt duke i provuar. Të lumshin duart, Ilirian. Mund i këtë bërë dhe pak më herët, po janë gatime që i bënë i ka të zakonshme. Si falim i des? Ka hanë. Êshtë duke ngrëndani, është duke shijuar ushqimin. Po, është njërë. Pa i falim i des, është i njërë. Nuk, është fa internetit, nuk e ke asia së më fajnë, kështu që jemi të qetë. Vetëm provojmë të dëgjojmë, ndo shta flasim pak më nga dalë. Dua të ditë qëfar ka jo pjata tjetër, jo pjata e petullave, po tjetra. Janë hudhra ato apo më bëjnë sytë mua? Hudhra të njoma? Po. Pra, pjatë tipike shqiptare, apo jo, me djathë të bardhë, me olij, me hudhra, super e shishme, super e freskët. Mami Dorentina, mami Dorentina, Dorentina, të kam suar Ilirianit të gatuar shtë një gjëtë veçantë? What are you making the most? A i ka qefë me bëhen pulit. Pullën? Po. Po, e pam në video, mënyrën se si e pastron të pullën, si e luen të e me gjalpi, i të kripën, ishte ekspert aty. Kështu që do të bëhet një shef shumë i famshëm, kam përshtypjen shumë i sukseshëm, edhe ne urojmë që ta kemi në studio një ditë. Falim i deshë. Shpet, po. Ju falenderoj shumë që ishit në këtë lidhje. Ilirian, Ilirian, do të e bësh një përshëndetje. Një përshëndetje, Ilirian. Ilirian, je shumë i mirë. Je shumë i mirë, Ilirian. Të duam shumë. Një big hug për e këtej. Një përqafim të madhë. A, zemra. Një dashuri. Ju falenderoj shumë që ishit në këtë lidhje. Ishte shumë kënaqësi që ju pata. Këtu herën tjetër me petulla ju pres në studio. Kur të vini në Shqipëri. Ju uroj më të mirat, shëndet atje edhe kujdes, Ilirianin edhe vajza Anila, ju uroj të dyve mbarësi edhe shumë suksese, të dyve, të rritjen të mbarë edhe paqin fat. Ju falenderoj, do të ndajemi këtu me familjen shqiptare nga Shtetet Bashkuara Amerikës, me familje shumë simpatike me djalin e tyre, 3 vjeçar, që është bërë ndërkohë kaq i famshëm, ndërkohë që ne do të kemi publicitet, akomi pas pak.